Hej shok, mirë se vini në kanal të emin, unë jam avnur për qapi galdra shok shok, dhe në që jam avnur edhe sot jena të lu GTA 5 edhe kam jo kazu 5 sene që ditëshme në GTA 5 qka janë pak s'ka logik ose qështu diçka. A më fillim për du mjë tho, mas pare për du mjë falimderu për 1500 subscribe. Edhe çka dashte mi tho që më vynë edhe një intro i ri, do më tho një intro i ri për YouTube njerëzi, do më tho veç avnor, intro me avnor edhe du të me konë muzika tjepër e mirë njerëzi ose shuk edhe tani nëse e bëni një intro për mu qitë në YouTube edhe shkruni tani në komentet të mija që e këni boj videon qërë qëto është sene i por i që diqëm qërë shuk kjo për shigjeta për kalzan që edhe kënina ko rrug po kënina s'ko heq rruga po këftani e ajo shigjeta për kalzan që ko edhe kënina rrug po nuk ko shumë e që diqëme o nashta the që është rruga për anina për qatu qatje për të këshumë sa metra i ka po ama i pas ka 400 metra për qëta se besaj që është shigjeta për qëta e qëkojnë atë këshurë njëherë qëtë se qëtë është seni i dyti që ditë shumë e shuk edhe po qëto është seni i dyti që ditë shumë qëre shuk shikone këtu tash apet 2 shigjeta Knina dhe Anina po s'kos shigjet heq për drejt me shku qëre kjo kjeri po shkon Knina a shkon që kjo kjo Anina oke që qaj kjer shkoj Anina a pëshe edhe kjo shkoj Anina e ka dojë mësum shkel për burë ma bërë se sen zbona edhe kjo shkoj Anina edhe nuk jem të kuptu qëta pëse Rockstar qa jeni të bom më njive Rockstar. Okej shok tash jena të shku të veni i dyt i që ditë shumë. Okej të këqyrum tash qka është i treti sen i që ditë shumë. Oshtë të amunacion do me thonë të ku mujnë me bli altia të që sene. Pesheni ju tash altia që të në muri e knina s'ko heq. A pesheni shok? Knina s'ko heq altia, më kur qëkan këtu mrena, ko knina altia. Pa kuptim heq, nuk e kuptoj qëto. Zdi pse, shuk, a mëni mu mkazu pse? Qa u të bon Rockstar me neve, ej. Okej, shuk, seni i katër ti që ditë shumë, do të me vro njëherë një njëri. Okej, au, i pas ka lodo pore, mirë. Ta shë murëm snajpirin, këqërë ta shë afrum, qëre. Aty po shkruan 100 dollar në atë të pore ta përsheni 100 dollar po shien e tash i murëm 24 dollar i kena murë nuk i kena murë 100 dollar po i kena murë 24 dollar dhe më thonë s'ka logik heqa amo sa palidhe që kjo pëse se i merë tani pro 100 dollar ose 200 dollar mas i shkruan aty 100 dollar Shumë palidhja, mo qa me bo. Kej seni i 5 që s'ko heq logik njerëzi ose shuk e marë një granat e ta që kopi në dur nëse e moj në dur eksplodon në dur, do me thonë e që që ka ndull? Nuk eksplodon kiri okej, nëse se eksplodon kiri e di, sa o me panca e kështu nuk eksploduet po une nuk ju mdik edhe pse granat në dure ku moj, që apet e moj në dure edhe nuk jem të bo mod ose hack ose kështu cheat ose dishka tjetër se jam në online nuk jem të bo hack apet sapet nuk deki shumë interesanta shumë interesant okej shok, falimderit që keni këqyr deri në fund Ishallë ju ka pëlqyu video, nuk do shta me bo gora apet në GTA 5 ose qësi që apë i bëj gjithë në GTA 5 do shta me bo një video pak për ndryshe me GTA 5 shkruni në komente a ju ka pëlqyu, a ju shkruni në komente a keni dit në i send që ditë shumë që ka ju të reguva në qëtë video
Edhe shkuni diçka në komente nëse doni mu më vjeti shka. E qëtash po thamu në leni like, një subscribe, edhe bo një share, koment. Do më miru poshim, që jemi në video tjetër.